Si që përmendava më herët, e para jam Rova, në studio këtu me mua është trajneri i skuadrës së Dykorrikut U19, Labinat Haziri. Gabi, faleminderit shumë për prezencën në shkënaqësi. Faleminderit. Padyshim, do të flasim trajner për atë se çfarë keni bërë me skuadrën e Dykorrikut. Një sukses historik, deri më tani që nuk është arritur. Janë kaluar dy kundërshtarë si Bilis dhe Dublin. Si përshkruhet një gjë e tillë, fillimisht në përgjithësi një sukses i tillë me skuadrën që ti u hedh? Normalisht kënaqësi e madhe për rezultatet e arritura. Fillimisht nuk jam prit rezultatet se është i raport që morim pjesë në kompeticion tillë. Mas lojës parë emocionet vetë që kemi kalu dhe u besoj që lojtarët e kanë dhënë maksimumin dhe është Këtë zonin e shterta e ki të festua, të vërtit lejtarve, për pa më vizë rezervë? Jo, të festa është gjatë dhejësës lojës. Okej. Ljabi, në fakt, në fillim, kur jeni shpallur kampion, kemi ditu që do të mërë një pjesë në këto gara, a e keni pritur një sukses t'ilë, bëjmë një realë, duke morë parasysh skuadrat dhe atës se qëfar keni bërë gjatë gjithë të nërit me ekipin unë në dhejtë? Ne kemi posë një stinur fantastik, i jemi shpollë me 19 pik dalim prej venit 2 të kampion të Kosovës. Ndeshjet e Evropës janë e cëri e rezultateve të mira në ligën e Kosovës, që ndeshja e ditës të mërkur ka qenë ndeshja e 19 pa humbje, gjitha fitore e këty në djelmoshave të Dykorrikut, kështë që është e cëri e rezultateve të mira. Normalisht në fillim nuk e kemi ditë që anë apretë se është i raporë dhe për neve si staff edhe për lojtarët, po me gjithat, thash, mas ndeshjes parë, jënë kalu emocionet, edhe po besoj që lojtarët se cilën loje kanë bo ma mirë, paraqitjen e tyre edhe kanë orë dhe rezultatë. Pikrisht e kjo hera parë, si ka ndikuar kjo hera parë në paraqitjen e futbolistëve në ndeshje, edhe pse herën e parë nuk kishim ndonjë kundërshtar shumë të largët, kështu po e kishim Bilisin në Shqipëri. Por megjithatë ishte ndeshje evropiane që nuk e kishim provuar besoj asnjëri prej atyre futbollistëve që kanë në dhëjtë që ti. Përpas disave që kanë qenë në kombëtare në grup mosha të reja të Kosova dhe që kanë zhvilluar ndeshje ndërkombëtare. Si u cilësua kjo dhe si u menaxhua gjithë kjo situatë prej teje, shtabit të ndihmësave tu dhe pjesës tjetër të stafit të Dykorrikut? Vetë organizimi i ndeshjes të jep një përshtypje tjetër dhe të bënë me unin ndryshë. Loja me Bilysin, normal, kundërshtari ka qenë ofër këtë, po që ka qenë një kundërshtari shumë i fort. Edhe vetë organizimi i ndeshjes tash e ka bo, a thonë, lejtarët me unin matë veçantë, edhe një detaj që do me të regu këtë, kemi posë shumë gërqe, që ka fundi lojës të diskutu me asistentë e mi në demst, i këmë thonë që tash ka fillu me morë, se ka që shumë gërqe prej lojtarëve. E pëse asë se janë përgatit fizikisht mira? Jo, është e këndër ta, përshka këse tani 3 ndeshje tjera në kemi posë asë një gërqë, pa e ka orë si rezultati nga rkjesës të madhe, po. Psiqike që e kam posë lojtarët, jo veç nga rkjesës fizike. Kështu që pëmenej, me ndeshjen e port me Bilysin e kemi kalu ato emocionet tash edhe lojtarët po paraqiten mirë, sidomos ndeshjen e fundit jam jashtëzakonisht i kënaqur me secilin që është inkuadru. Tu e di që dy lojtarë të vitit 2008 kanë edhe vendimtar në rezultat. Po ata janë Rini, Rena Meti edhe Omer Shala, të cilët premtojnë shumë sa me atë sa i kam parë unë në duke bërë paraqitje në kuadër të Dykorrikut, mirë po ata kanë qenë të grumbulluar edhe nga procesi Abner Morina të Kosova u 17. Në fakt, dhe ishtë atë pjusë pikrisht për këta dy djelmusha, pëse nuk e di a ka tjerë me këtë 2008-a që i kuadrën. Po, është edhe për tjere, Denis Gege. Për tjere, po. Si ka qenë paraqitja atyre në gjitha në deshë, është në procesi pozitive, në cilësot pozitive? Po. Rini ka shënu gol fantastik të në Podujev, atë golën me goditje, dy gola ndaj Dublinit. Edhe ndeshën e parë ka shënu Rini në Elbasan, që për 4 ndeshje ka 4 gol. Ok, Rini duke tjetë një talent që përëmëtën shumë për të armën? Po mendoj që për vitin e lindjes që është njëre prej lojtarë ma premtus. E di që ti nuk dënë me bu ndamje prej futbolistëve që të uhejtë, si që bënë gjithë të trajner.
Në përgjithësi, skuadrat ka performuar mirë në këto 4 ndeshje. Ju janë përgjigjur urdhrave tua, ato se çfarë ti ke ndeshur, duke arritur një sukses, pasi që Dukoriku 19 është skuadra e vetme në këtë garë që ka 4 fitore nga 4 ndeshje. Po, futbolisti janë përgjithësisht mirë dhe unë jam miknos njerëzakonisht me ta. Normalisht që këto gora nuk kisha i motivën, sepse motivi vjen thuj se problemi kryesor është e menaxhimi i emocioneve që ata me ime dhonë më të mirën prej vetës ato që din, edhe ndeshjen e të mërkurës, unë mrena në shveshtori ju këmë thonë që nuk po lypi kërgjë për juve ma shumë se ato që i keni stërvit edhe me ndjek nasi jo presion për lojen që i keni. Për që rezultati ka orë dhe mbost të angazhimit futbolistëve. Okej. Okay. Si ka shkuar udhëtimet këtu në Dublin, pa dyshim është në Londë, është kogja larkë, sa ishte e lotshme kjo për futbolistët, si e përjetuan në gjithë të tilë, pasi si se cika me njëre disa ndoshta kanë bërë edhe projekt parë një udhëtim ka gjatë në përndeshje evropiane. Në pa të mesin tonë edhe futbolistë që janë bërë herë parë që atërme në kohë në aeroplane dhe edhe ke ke një si tërta, po mire kalun, ke pak e lotshme. Unë të tashëm që kam ndiku edhe në parasitje të lojtarëve. Mirë po jo, nuk është vrejt, pushimi ka qeni mirë në hotel, edhe patën kohë mjaftueshme me pushu, kështu që u paraqitën shumë mirë, lodhjet harrohen kur vjen rezultati pozitiv. Po, tash një problem që besoj, tash mundesh me na konfirmu ti, sa po i arrimi motivu me lujtë në Kosovë, ta futbolista, duke posë pasi se qëfar përshoj në Evropë dhe në ndeshët që zatë po i përjetojt. Qa po është e vështirë mi këthuj në realitet, mi këthuj në fush të zëm Dukoriku, në fush të top futbolit, në fush të Klan Sadiku, 3-7-9, këto që i keni në kodrë të Superligës. Normalisht që është pak e vështirë, du me ndodhe një detaj që është ta është keq për futbolin tonë, një ditë para udhëtimit servitin e fundit, gjysa futbolistëve janë zhveshë edhe në banka të rezervë, pushën e kekut për shkak ngarkesës që ata kishin pas, edhe pse unë duam i falenderoj edhe federatën që na e kanë mundësuar për me shfrytzu barë natyrale dhe klubin e kekut, po kemi po e keni shfrytzuar patë të vogël për ndeshje që do të shfrytzoni prapë besoj po besoj që po kemen. Po 3 lojtë para kemi shfrytzu kampin nacional. Po, për herën e fund nuk ka qenë gjendit mirë, në e kanë mundësu me stërvit në fushën e kjekut, që du mi falenderu edhe ata, po për du me thonë që kjo është një ngarkies e jona, që prej një ambientit super të mirë, të vjen me një gjendje ku s'ki as zhveshtore ku me u zhvesh. Po, dhe veç, tash lap, i kemi po edhe disa sekuenca prej festës që i kemi bojë ju në zhveshtore, edhe në tablet nuk edhe, qaq mirë, nuk u dëk, në fakt, në video, kështët e poshën e që nuk është zhveshtura, ndështë asë si në Fadil Vukër. Jo, nuk u konë asë për ofër si në Fadil Vukër. E po fusha ka qenë mirë, apo? Fusha ke shumë e mirë, edhe zhveshtura nuk ke luks, po ke komode për futbolist. Po fusha ka qenë nivel të mirë, bari, tereni, ku zhvillu ndeshja ka qenë nivel të mirë. Okej, tash kemi një kundështar, ndështë atë që është me i fështirë në letër. Dinamo Kievit që do të përballen me të kanë filluar përgatitjet për këndeshje si për shkën procesi përgatitjeve para këtyre dy ndeshjeve që edhe çfarë ndodh tash ta sqarojmë për publikun, çfarë ndodh në rast që Dukoriku triumfon edhe ndaj Dinamo Kievit. Ne kemi siguruar disa lojtë Dinamo Kievit, kemi filluar me po kundërshtarin me cilën kemi nuk ballafaquar. Po besoj që motivi i futbolistëve tonë është i madh edhe puna që pe e bojmë. Do mi falenderu ndihmësit, bashkëpunëtorët, klubin për mundësit. Po besoj shumë që kemi me u paraqit mirë edhe kemi me konë konkurus të fort. Asë ndeshjet e kalume nuk kemi konë kundështarët e letë ose nuk kemi konë na favorit. Në dy kundështarët e kalume kanë qenë favorit. Kështu që po besoj motivi edhe dëshira e futbolistëve dhe disiplina aty në kanë me bo dallimin edhe në ndeshën e raundit të tretë. Okej, nëse kualifikohet edhe ky raund, atëherë Dukoriku
Henë mesën ekipeve më të mira që 24 ekipet më të mira të 24 ekipet. Po vitin e ardhshëm a merr pjesë në Ligë Kampionëve apo si shkon kjo? Si është? Tash ka ndryshuar formati gjithmonë. Është bërë si ligë sigur edhe për ekipet e para apo një? Jo, te UEFA Youth League morën pjesë 55 shtetet pjesëmarrëse në rondën e parë, tani me kuot atyre ndryshojnë renditje. Okej, përpës triumfit që keni pasur, edhe fitoreve që keni arritur në fush, ka pasur edhe të mira financiare kjo aventur për klubin? Përfitime financiare janë minimale në këtë kompeticion, sepse nuk është si me ekipet e para që janë profitabile. Kjo është ma shumë zhvillimor, ku imbulojnë shpenzimet e udhëtimeve, të akomodimeve, këto gjona, po nuk janë përfitime shumë lloja që javlen për përfitime. Okay. Këtë javlen për zhvillim të lojtarëve, për afirmim, për promovim të lojtarëve që i kemi edhe po besoj që ja ka vlejtë shumë. Sa dhe që nështë ta klubi nuk ka përfitu materialisht që shkam përfitu në të kalu më në Balkani, Prishtina, drita në ekipet senior. Ekipet e para, okej. Okay. A ka posur agent ose menagjera që kam përcjell në të një futbolistër dykorikut në të ndeshe, keni një informacion për këtë? Po, normalisht për ndeshe sport ka posë shumë të interesum për paracitit e futbolistë, disa futbolistë dhe jo një dy futbolistë. Është e mirë, është pozitive kjo dhe kjo do të më menagju të ashtë prej neve si staf, që mos me i lejtarë në emocionë, sepse afrojnë shumë agent, afrojnë shumë lojra, shumë rrugë hapën për ta të dhe ndoshta prej por nuk dihet edhe fati tyre. Kjo është e rëndësishme që secili prej klubit kur bën një lëvizje, bën një lëvizje për më mirë, jo një lëvizje që e kthen mbrapa, sepse janë mosh ku këna ju vijnë zhvillim. Ndoshta janë shumë herët për me përfituar diçka financiarisht, mirë po këta duhet me njëkë rrugën ku duhet me vazhdu zhvillimin e tyre deri te përfitimet kur vijnë mosni. Okej. Okay. Elavi, deri sa ne po e zhvillojmë edhe intervistën, unë po i përmend vetëm aktualisht rezultatet që janë duke në ndeshjet e Superligës. Gjilani Suarej ka 1-1, vazhdon të mbetet ende. Është fundi pjesës së dytë. Si dhe Dugagjini duke e mbushur Frenikinin 74-0 me golin e realizuar si që i ka më herët nga Ekurat Berisha. Në ligën e parë, Ajm Sadiku u shkësova 2-0, Dinamo Keku 2-2, Dinamo ka arritur ta barazoi rezultatin. Dykorriku Vjosa 2-1 dhe Flamurtari Kika 0-0 deri më tani. Jobi, kremi tek djelmoshat e unë 19 të Dykorrikut. E di që në rrjetet sociale jeni mjaft mirë duke e shpërfaqat punën që e bëni si klub dhe si skuadër. Tash, deri me se kemi arritur këtu, a do të që kjo është moja suksesit apo fundi suksesit që ka arritur Dykorriku? Pa dyshim. A jeni dorëzuar apo mendoni që suksesi mund të jetë edhe me placman në Ligën e Kampionëve për tri? Si arritje normalisht që është arritje historike për klubin dhe për futbolin e Kosovës. Mirë po si dorëzim nuk është natyrë emja, si trener edhe gjithë stafit që dorëzohemi, sepse thash dy kundërshtarët e kaluam ju kanë favorit në letër. Nuk do të thotë ajo që nuk kaluhet dhe na do të bëjmë përgatitjet edhe për ndeshjen e tretë që ta fitojmë. Po, këtu, Lerik Deshta, me falenderu përveç pjesës tjetër e klubit, kryesisë, drejtorit sportiv krejt, Altin Govorit që është i jashtëzakonshëm punën që e bën, që i bën shumë puna, se jo një punë, kështu që du me falenderu publikisht se meriten. Po. Nështë ta nuk do këta i... Jo, me të vërtet është Altini është për të marrë shembull në mënyrën se si e menaxhon. Ne në publik që a shohim është menaxhimi i foqës në rrjetet sociale. Se çka bën punë tjera ai brenda klubit ne nuk i dim. Unë po me të vërtet është me suportu edhe me i thonë që bravo të qoftë për punën që e ka bërë në këto videot, në këto animacionet të cilat i ka përdurë në këto ndeshjet e ligës kampionëve. E ku besoj që është bërë shumë e madhe, bujë më të madhe ka marrë edhe besoj fal ti. Për shkak të asoj që ka shpërfaqur në për rrjetet sociale. Po, edhe mbi 90% kontakteve të organizimit ndeshjes me zyrtarë të UEFA-s me është Altini që i ka organizuar, i ka krijuar, kështu që a ka qenë e vështirë kjo proces për shkak që kanë duhet për herë të parë të skuadra juaj të organizohet në ndeshje evropiane, gara evropiane cilësohet kjo.
ka qenë e pështirë sepse ne në mujnë maj veç se jemi njëftu që kemi me morë pjesë. Na kemi fillu kampionatën edhe nuk e kemi ditë fitusi a merë pjesë apo nuk. Vitin e kaluar ka qenë Lapi nëse nuk a bëj fitus edhe ishte pikpytje se a du të marrë prej vitit kaluar dhe diçka që nuk u vërtetua fare deri në këtë vit kur ju edhe morët lojimin që do ta përfaqësoni Kosovën. Pas përfundimit të kampionatit kemi marrë lojimin që ne do të marrim pjesë në UEFA Youth League. Kështu që koha është më e shkurtër për organizim, normalisht që ka qenë sfidë në vetë, tu e di që edhe është hera e parë që po marrim pjesë dhe nuk kemi pas asnjë kontakt, asnjë informacion. Po fol angazhimet gjithë dhe janë shumë si është më së miri. Normalisht që edhe është e vështirë me organizu kur edhe tjese ki terenin që e organizën deshën se është dosht me prit pushën Fadil Vokri, atër është pëzullu se s'ken gjellit mirë, dhe është me shku në Zahir Pajazitit, tani deshën e parë me Dublinin këtë nuk e deshim pushash në gjendje të regullt edhe ajo pak ka shkaktu probleme, po okay. Është edhe njerë, dhe mi falenderu gjithë për mbështetjen që ne kam. Lobi, ky sukses i Dykorrikut, a do të thotë që duhet të kthehet vëmendja te grupmoshat e reja? Dhe tashmë, unë jam në kontakt me shumë shkolla të futbollit, për shkak të vëllait që kam në këto grupmosha, dhe cila shkolla tash i ka kthyer, më duket, duke ju lakmuar apo duke kërkuar një sukses tillë, siç e ka bërë Dykorriku. Duhet punoj me unë 19-ca, duhet punoj me unë 17-ca në mënyrë që të kemi kësi përfaqësime. A do të thotë që tash edhe niveli këtu në Kosovë do të rritet pak këti suksesi? A besoni gjithë ti? Shpresoj shumë që federata të ketë fokus më të madh te liga, te Superliga, sidomos u 17 dhe Superliga u 19. Edhe lojtarët e kësaj lige ta përfaqësojnë edhe Kosovën, siç është Rena Miti, Omeri, Vokri, që jenë tre lojtarë që jenë kohën me U17 që atë grumbullum, po që fatkesisht me U19 nuk e kemi asë një futbolist ftuar për këtë grumbullim. Po, në bërë ma herët e pata. Kjo është e keqja se nështa duhet mi u dhonë hapsin lojtarëve të ri, sepse ta futbolist janë që i kanë fitu 4 ndeshje në UEFA Youth League. Që që të t'jepet për kroje pak ma e modhe. Po, e së të U19 që atë është Lobi është edhe Besim Ademi aty, është trajneri Dykorrikut. Po, është ndim straner. Ndim straner, besoj që përgjësia... Nuk i merë rendimet, okej. Po besoj, tash nuk e di qysh funksionon, paktën. Qysh po thute. Unë i pranoj, unë isna prej vetës, këshillat nga gjithë, po vendimet. I marron. Pra, përse përgjësia është mbi mund. Kështë që nuk e di përgjësia kujtër. A është doshë që të ketë dikush ftes? Po më ndoj që të paktën të kjë grëpë që kemi të paktën 2-3 futbolist kanë meritu. Pa dosht me i të emrat. Këta 2008-at apo thu gjenerata? Jo, 2006-2007, okay. Për shkak se edhe të kalumë kanë qenë pjesë e grumbullimit edhe përbësej që kanë meritu për shkak të rezultateve pozitive një motiv shtes, tjetë fakte në listë në selektore. Për pos këtu, në meso pojnë një, për pos Elvir Gashionit, nuk duke tjetë dikësht tjetër nga Kosova, nëse nuk ga bëjt. Amar Demulli nga Prishtina. Edhe Amari, po. Amori edhe Jerin Hadërgjonaj, këta qenë kanë pjesë prej... Po Amori luan të Prishtina ekipi parë, edhe Hadërgjonaj po ashtu, Fatën Ademi, Ljartot, Elvir Gashiani, Adam Hasani... Kje qenë ka pyetja që na paska i këtër janë në drejtim të Zotit Marisit, se dhe në kishëm në dilet e rekte. Pakt, aje përgëzoj të ju dhe Dykorrikun për punën që keni bërë. Faleminderit për selektorin, nuk është... Jo, nuk po them që direkte, ne po diskutojmë këtu. Ne po diskutojmë që... Ne po diskutojmë, atë se çfarë mendon ti. Nështë edhe insistimi i profës Besa është dashur të jetë më i madh që të këmbullë sepse meritojnë, po nështë profa është qasë natyres që po besoj e ka propozu edhe e ka bu të vitë. Kështë që... Qojmë të... Shola Komtarja Kosovës ka me posë sukses të mirë, a e nga gëzën gjithë. Jo, nëse ka sukses, hilën po kështu që pëthuate. Nëse s'ke sukses, atëherë doli polemikat, në përse se keftu, për shembull. Nuk do të thotë që edhe me dol keq, këta futbolist që po thëmë që këshin meritu me që jenë pjese grupit, këshin bëhë diqka ma shumë, sepse një dy individa nuk është që bojnë dalim të madhë, nëse nuk është grupi funksionar. Okej, ku me ndënë që qalojmë në këto grup mosha Lobi, plasim përgjithësi. Por pas Dykorrikut edhe në shkolla tjera, tash se besoj që i përcjell gjitha dhe
ku mendon që çalojmë si grup mush unë 19-a. Duke marr parasysh atë se çfarë ke parë në Evropë. Përpos infrastrukturës, që besoj që ajo. Unë mendoj që nuk është diçka infrastruktura, sepse okay. Na nuk e kemi infrastrukturën kush e di së sau, po jemi parashit mirë këto ndeshje që e kemi pos mundsin. Unë mendoj që organizimi i klubeve do të jetë më i madh, fokusi më i madh te gjeneratat e reja, sepse deri ora pak vitesh, unë 19 që ka qenë nuk është mojt as me shkollën e futbolit, as me ekipën e parë. Ka qenë si grup në veti, edhe nuk ju ka pushtu shumë rëndësi. Si, unë mendoj që fokusi më i madh i klubeve edhe të Superligës edhe të Ligës Sport duhet të jetë te gjenerata unë 19. Po, e kjo gjenerata unë 21, Superliga e ka adopsu unë 19 qatë e ka adopsu? Po. Krijimi i ligës Superligës unë 21 e ka adopsu unë 19 qatë? Po, se mungesa e numrit futbolistëve të disa ekipe të Superligës që vitin e kalon kemi garu e ka bërë që edhe një unë 19 dëpt edhe një unë 21 dëpt. Do me thonë nuk jem s'kan pos mundësi me u fokusu as të unë 19 as të unë 21. Të kjo unë 21 me të vërtet duke që tjetë një ligë që veç i cilë probleme e skuadrave edhe ato që po marrin pjesë se do futbolist që si po ndodh ka në bazë të përvojës që kam dëgju për deklaratat të ndryshme do futbolist ekipi parë kur për ju dashin për ja ujepshin, kur për ju dashin për po i nalshin e kështu më ratë. Në këthemin Superligën, unë 19, Dykorriku prin edhe pas ka 3 ndeshje më pak, apo? Po. 3 ndeshje më pak, 8 ndeshje, 8 fitore, 35 gola të shënuar, 7 të pësuar. Duke që nuk pas një rival, asë në Superligën e Kosovës. Prap, po dashkemi bo ku fjerat gati, sanët gati për Evropë, vitin e arqëm. Shpresojmë edhe pse është shumë herët, kemi vazhdu e cërinë rezultate pozitive prej sezonës të kaluame. Jemi me 3 ndeshje më pak, Ballkoni është me 1 ndeshje më pak, po prapë jemi me pikë të barabarta. 10 ndeshje i ka zhvillu, 8 ju dhe 10 Ballkoni. Po, shpresoj shumë që ta vazhdojmë me cërinë e mirë, që ishim kampion shumë vjet me Superligën u 17 tash. Po. A ke fund të lojtarëve që ti bësh ball të dy garave? Se tash Europa e lodh, pa ju lodh pak si futbollist, duke marrë pra që këto timët, për shambull, ju jeni këthu dja, po? Dja par dje? Par dje. Par dje, okej. Okay. Pas një përshu pak, stërvitja keni majt, nesër keni lojë e dio, ne? Së të majtëm një stërvitjet letë, nesër kemi ndeshjet, mërkurën kemi prap ndeshje, në vikend kemi ndeshje. E këtu, kjo rari në gjeshur, a ka fund të futbolistëve të kërë? Kemi mjaftushëm fund edhe të gjenerata në 19, mirë për që mujna me fresku shumë e ekipën edhe prej Superligës u 17 që ko numër të mjaftushëm të lojtarëve që me vazhdu e cërinë rezultatët pozitive me numër të futbolistëve që kemi, pa problem. Edhe shumë gjerët mërkure e shtu në pas një problem. Okay, nuk ka problem kjo për Dykorrikën? Jo, nuk është problem. Okay, nesër me kënë luni me të futbolin, apo? Me të futbolin. Okay, të futbolin që nga këgja poshtë, 14. Okay, mirë, Lobi, nëse ke diçka për të shtuar për fund, unë të uroj suksese dhe në fakt shpresoj që ky sukses të vazhdohet. Mirë, para se ta përmbyllim, a je i kënaqur me përkrahjen që ke marrë nga Kosova në këtë ndeshje? Se unë e di që gjithë vëmendja në këtë ndeshje, në rrjetet sociale, në ambientet sportive ku kemi qëndruar, është folur për Dykorrikën unë në 19. Po. Du mi falenderu gjithë tash prej organizimit klubit, federatës, njerëzve, medjave që po besoj na kam përkrohë mjaftushëm, po çdo paraqitje në të ardhmen që është më e mirë, do të arrit interesimin e medjave për përkrohje edhe më të madhe. Edhe shpresoj shumë që pas përfundimit kësaj gore, dikush prej futbolistëve të ketë një avanturë dikën në klube evropiane që kjo le të bëhet një model për të rritë e Kosovës që edhe prej këtu... Sa e që ndodhën që e tjilë? Unë mendoj që ka me ndodhë në përfundim të tynave në fatin kalimtar të janore që dykësh për futbolistave tonë ta bën një lëvizje e ashtë okay. Kosovës. Ok, këtë të ishte fantastike për këtë që ndodhë, pa marë pasisht emrin e futbolistit... Pa marë pasisht individit... Po, nëse që të ishte mirë për Dykorrikën, por edhe për futbolin tonë, duke marë pasisht se një lëvizje si nanën financiare, besoj të ishte e mirë. Normalisht. Edhe për të armën e futbolistit.
Pyetja e fundit, a ka pas premija për Juve? Po, ka pas. nga sot ish Shaban Baholli, cili e po. Njët si kontribus i madh në futbolin vendor dhe... Ka pas premija, premijat në kon... A sa do të me qenë? A sa do të me qenë? Knaqme për nivelin ku po garë. Ok, Lovi, edhe njerë falinderi shumë, suksese ty dhe Dykorrikut në Tugara dhe suksese edhe nesër në ndeshën ndaj të futbollit. Falinderi shumë për ftesën, okay. Falinderi. Ti shohim energjia nëse ka mundësi edhe rezultatet. Gjilani një me Suarekën, ndesha ka përfunduar barazim, dhe sa dramë është duke ndodhur në Klin, atje ku Dugagjini ka arritur të rikthej sërish avantajin prej një golje, 2-1 rezultati në stadiumin 18 qëshori në Klin. Besoj që në pjesën e dytë do të mundohemi ta kemi Ismet Munishin në lidhje direkte për të diskutuar atë se çfarë po ndodh. Dykorriku i Llobit, jo po ekipës parë, është duke fituar 2-1 ndaj Vjosës ende. Dinamo Keku 2-2, Rami Sadiku, Kush Kosova 2-0 dhe Flamurtari Kika 0-0. Janë këto rezultatet momentale në këto ndeshje që janë duke u zhvilluar momentalisht. E thash edhe më herët, Gjilani ka përfunduar derisa ndeshja është duke vazhduar në Klin, atje ku Dugagjini është duke arritur një fitore 2-1 ndaj skuadrës Thernikjelit 7-4, skuadrë kjo që duket asesit të mos rikthehet të këfiturët pasi që edhe javën e arshme, javën e kaluar në fakt humbi nga Ballkani. Real Madridi është duke mbështur Osasunën 2-0 me ndeshjen që ka filluar nga ora 14. Vinicius Junior dhe Bellingham kanë shënuar golat për madrilianët, derisa në Shqipni Egnatia është duke e mbështur Vllaznin 1-0. Të ndërruar shikues, kjo ishte edhe pjesa e parë e këtij emisioni. Në vazhdim do të